Në rrugën e kombit situata vijon të jetë vështirë. Automjetet qarkullojnë me shumë vështirësi si pasojë dëborës së madhe. Duhet theksuar se rreshjet vijojnë me intensitet të lartë. Pjesa më problematike deri më tani është nga tuneli Kalimashi deri në Rrëshen. Në segmentin e rrugës së kombit, drejtuesit e mjeteve ankohen se nuk ka bërë pastruese. Rruga kombit, një nga akset rrugore më të rëndësishme në vend, edhe gjatë ditës së djeshme u bllokua për disa orë për të njëjtat arsye.